Ka ndikime milionëshe tek kompanitë dhe kjo sidomos është në Prishtinë, Ferizaj, në Prizren, ku ndërtimi është shumë i lartë, varen prej vendimeve që ku vendet komunale i marrin për të. Financimi i përmbajtjeve dezinformuese po dhe i kampanjave politike zhvillohet në forma të ndryshme. Sektori i ndërtimit është një nga sektorët më të kriminalizuar në vend për shkak të shpërlarjes së parave në të. Reklamat për shitje të banesave janë burim shumë i rëndësishëm për mediat dhe portalet në vend. Lobët e ndërtimit identifikohen shpesh si burim i mirë i financimit për mediat. Por, si ndërlidhet kjo me financimin e dezinformatës dhe mbështetjen për krimin organizuar? Interesi i kompanive ndërtimit është jashtëzakonisht i madh dhe ndikimi po është tani sidomos edhe tek anëtarët e kuvendeve komunale. Përderisa këta janë pasi dikush që kanë fare pak fuqi, tani vota e tyre në kuvendet komunale ka një çmim shumë të lartë të cilët votohen për plane zhvillimore, për vendime të ndryshme të cilat ata i marrin dhe kanë ndikime milionëshe tek kompanitë dhe kjo sidomos është në Prishtinë, Ferizaj, në Prizren, ku ndërtimi është shumë i lartë dhe interesat e kompanive varen prej vendimeve që ku vendet komunale i marrin për to. Këtu është shumë e rëndësishme që të ketë një kontroll strikt për shkak se ka tavane se sa mundet një parti politike të jap donacion për parti politike dhe këto rregulla duhet që t'i përmbahen të gjithë. Ata të cilët po i respektojnë pësojnë për shkak se kanë shumë pak mjete në dispozicion, kurse ata të cilët vendosin mos i respektojnë ja hedhin pa pasur një ndëshkim dhe kontroll të duhur për institucioneve të cilat janë të thirrura për mbikëqyrjen financiare partive politike.